Akademia e Shkencave në Tiranë dhe Enunciatura Apostolike e Vatikanit kanë organizuar një sesion jubilar në përkujtim të Papa Franciskut Albani, ose siç njihet ndryshe, Papa Klementi 11, me origjinë shqiptare, një ndër katër papët që kanë drejtuar më gjatë Selin e Shenjtë. Ai e drejtoi atë për 21 vjet dhe renditet pas Shën Pietrit, që e drejtoi për 35 vjet, Papa Piut me 31 vjet dhe Papa Gjon Pali të dytë me 26 vjet. Për të përkujtuar këtë figurë gjatë sesionit jubilar u risollon edhe një herë dimensionet që ai përfaqëson. Skënder Gjinushi, kryetari i Akademisë së Shkencave, përmendi se ndër shumë meritat e Papa Klementit të 11, i njohin përfundimisht përgjithësimin e etnonimit të ri të vendit dhe të popullit ton, Shqipëri dhe Shqiptarë që përdorën për herë të parë si të vendosues të Arbëri e Arbër në proces verbalet e kuvendit të Mërqis, i njohur ndryshe si kuvendi Arbnit. Ndërsa Arqipeshvi Luigi Bonacci, nunci apostolik në Shqipëri, përmendi lidhjet e Vatikanit me vendin ton, duke vlerësuar figurën e Papa Klementit të 11, ta sa i bën krenar jo vetëm Shqipërinë dhe rrënjët arbërore, me të cilat mburej dhe përmente vazhdimisht, por Papa Klementi 11 mbahet edhe si një reformator i madh i Kishës Katolike dhe vlerësohet sidomos për integritetin e vlerave që u mundua të përfshi në drejtimin e saj. Në këtë konferencë referuesit u ndalën në anën themelore të jetës dhe veprës së tij, duke theksuar origjinën e tij shqiptare. Sa i takon roli të Papa Klementit 11 në përgatitjen dhe mbajtjen e kuvendit të Arbrit në 14 deri në 15 janar të 1703-shit, ngjarje që shënon rilindjen e parë për shqiptarët, qëllimi ishte të merrte në shqyrtim gjendjen e të krishterëve në Shqipërinë e Veriut, kryesisht dhe ato të Kishës në përgjithësi. Dokumentet që botuan me këtë rast përbëjnë një tekst më të gjerë dhe shënjojnë dukuri e realitete që meritojnë të ndiqen me vëmendje edhe sot. Profesor Ardian Dresa, anëtar i jashtëm i Akademisë së Shkencave, duke analizuar dokumentat e këtij kuvendi, tha se aty mund të shohim edhe fillesat për rënjosin e kulturës qytetare ndër shqiptar. Një anë tjetër e këtij personaliteti është nxitja që ai dha për të hartuar veprën monumentale Ilicrum Sacrum. Papa Klementi 11 frymzoi dhe drejtoi në fillim punën për hartimin e një vepre voluminoze në shumë vëllime, që do të ndërtonte historinë e Kishës Katolike dhe Ortodokse në Iliri, që nga fillimet e saj profane. Historia e sagës së kësaj vepre ka qenë gjithmonë një mister, sepse asnjëherë nuk është organizuar një punë e tillë që do ta sillte këtë vepër monumentale për publikun shqiptar dhe ta kishte bërë atë si një fakt jetëson kulturore.